Një shtetë spanjollu u gjeti pajet në dhomën në një hoteli në fshatin Karavastat të Divjakës. 47-vjeçari Francisco Servia prej rreth 2 muajsh punonte në këtë zonë për montimin e serave diellore së bashku me shokun e tij Osvaldo Velasco. Ka qenë shoku i tij dhomës, kolegu i tij 41 vjeç që e ka gjetur në tualetin e dhomës që ndani të dy. Velasco ka dhënë alarmin duke kërkuar ambulancën ndërsa 47-vjeçari ka ndërruar jetë si pasojë e plagëve që i ka shkaktuar vetes. Trupi të ndjerit është dërguar në morgun e mjekësisë ligjore në Tiranë, ndërsa kolegu i tij po pyetet nga grupi hetimor për të zbardhur ngjarjen. Nga burime mësohet se kohët e fundit 47-vjeçari Francisco Servia ka shfaqur shenja depresioni për shkak të problemeve me familjen që kishte në Spanjë. Dy spanjollët ishin kontaktuar nga kompania që po ndërton serën me teknologjinë spanjolle.